Twitter pritet të pranoj ofertën e shefit ekzekutiv të Tesla, Elon Musk, për të shitur një pjesë të aksioneve për 43 miliard dollar cash. Lajmin e kanë bërë të ditur burime në dieni të çështjes, të cituar nga agjencia e lajmeve Reuters. Megjithatë, sipas të njëjtave burime, marrëveshja mund të prishet në minutën e fundit, nëse bordi i Twitter nuk bie dakord për ofertën. Musk i konsideruar njeriu më i pasur në botë, po negocion për të blerë Twitter në kuadër të një nisme personale, që nuk ka lidhje me kompaninë e tij Tesla. Deri më sot, Twitter nuk ka qenë gjendje të siguroj një dispozit të tipit GoShop, si pas marveshjes e ti me Musk, që do të lejonte atë të kërkon të ofertat të tjera pasi të nënshkruhet marveshja. Sërish, rrjeti social do të lejohet të pranoj një ofert nga cili do subjekti tret, duke i paguar Musk një dëm shpërblim. Burimet kërkuan në ruajtje në anonimatit, pasi çështja është ende konfidenciale. Ndërkohë, aksionet e Twitter u rritën me 4.5% në tregjet financiare amerikane ditën e hënë, duke shkuar në 51.15 dollar. Nga ana e ti, Musk ka deklaruar se Twitter ka nevoj për ndërhyrje të brendshme për të kthyer në një platform të shëndetshme për lirinë e fjalës.